Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Këto ja në tre shenjat para lajmëruese që nuk duhet i njëroni në këmbë të Sindroma e këmbë të lodhura RLS është një qregullimi karakterizuar nga nevoja e fort dhe pa kontroduar për të lëvizur këmbët. Njerëzit me RLS përjetojnë këtë nevojë së bashku me ndjesi të çuditshme dhe të pakëndshme të këmbëve të tyre, të cilat shpesh i përshkruajnë si ngjethje, zvarritje, kaputje, kruajtje, ndjesi shpimi, djegje, dhimbje ose shkarkime elektrike. RLS-ja mund të fillojë në çdo moshë madje edhe të, të vegjël, por është më e zakonshme te njerëzit e moshuar dhe të moshës së mesme. Gratë kanë më shumë gjasa se meshkujt të përjetojnë këtë gjendje është të vlerësuar se 5 dhe në 15% e njerëzve në shëbëa ka në rëllësë. Por cilat janë në sindromat e sindromës së këmve të lodhura, e mërtimi i gjëndjes fletve, shenja dhe simptomat e rëllësë zakonisht janë në këto. Një nevoj e pa për të lëvizur këmbët, si kleti këmve që lehtësojt përkosisht nga lëvizja. Simptomat zakonisht fillojnë kur nuk lëvizni, si dhe kur shtrieni dhe pushoni, ose uleni për një periut të gjatë kohore. Simptomat fillojnë ose përketsohen në mbrëmje ose gjatë natës dhe mund të prishin gjumin. Përdorimi alkoli dhe i duhanit mund të shkaktoj ose të përketsohi simptomat. Simptomat e lehta dhe të moderuara zakonisht mund të lehtesohen me trajtimet ndryshme në shtëpi. Rastet të rënda shpesh kërkojnë të trajtime me medikamentet të caktuara ka më shumë gjasa që të përjetoni sindromin e këmve të lodhura, ku në disa grupe njerëzis mund të kene më shumë gjasa të zhvillojnë në këto të qërgullime. Ato përfshi, njerëzit me një histori familjare të kësaj sëmundje, njerëzit me prejardje nga Europa Veriore, gratë në tre mujorin e tre të shtatë zënis, njerëzit që përdorin ilacet të caktuara duke përfshirë këtu ilacet kundër depresionit, ato të cilat janë edhe të blokuesit kanalit të kalqymi dhe barnat të tjera të ndjesis së parazitve. Njerëzit me kushtet të caktuara mjekësore, gjithashtu mund të përjetoj në këtë problem. Por si mund të lehtësoni simptomat e sindromës e këmve të lodhura? Simptomat e lehta dhe të moderuara dhe këmve të lodhura mund të trajtojnë në shtëpi duke përshirë. Banjot e ngrohta mund të ndihmojnë në relaksimin e mushkive. Aplikimi i jashtë të këve të ngrohtë me paketimet të akullit në këmbëtuaj mund të lehtësoj ndjesin e pakënshme. Kushtet e dora të gjumi duke fitur në një dhomë të erë dhe të qetë, duke shkuar në shtrat dhe duke ozgjuar në të njëjtë në orar gjdo ditë, duke kufizuar kohën para ekranit për para se të shkoni në shtrat të tjera. Gjithashtu mund tjetë të dobishme për rëllësën në shpesh që shkakton edhe probleme me gjumin. Teknikat e relaksimit të tila si yoga dhe meditimi mund të ndihmojnë në lehtësimin e stresit të shkaktuar nga rëlesë dhe lehtësimin e simptomave dherë në një farë mase. Ushtrimi regullët është gjithashtu i dobishëm, por stërvitja intensive nuk rekomandohet, sepse mund të përkjecojë simptomat tuaja. Shmangja ose kufizimi përdorimit të duhanit, alkoholit dhe kafeinës mund të ndihmojnë në zvoglimin ashtëpërstis dhe frekuences e simptomave. Mjekët mund t'ju përshkruen medikamente për trajtimin e simptomave të rënda dhe ato përfshin. ilace për. Rritja në nivelit të dopaminës në tru, ilace që cuese që janë të efektive edhe në këtë problem dhe gjithashtu në raste ekstreme ju duhet të pjes një mjekën të edhe për efektet anësore të tyre. Sindroma e këmve të lodhura është një gjëndje e sistemi nervor që karakterizohet nga impulse të pakontrodhuara për të lëvizur këmbët, po ashtu shkaktojnë kaktojnë në simptomat të tjera si shtërëngimi dhe dhimbje. Zakonisht shfaqet kur për kohë të gjatë nuk jeni aktiv, zakonisht ndollë edhe kur flini. Dëgjoni gjoni me vëmëndje këto metoda naturale që mund të bëjnë lehtësimin e saj. Në kryet të listës që ndrojnë ushtrime. Personat që rinë shumë ullur dhe kanë shumë të lashe me këtë problem, pra, për të parandaluar këtë gjëndje, kjo për të më vëndodhur duhet të filoni të mërni edhe ushtrimet në bazë ditore. Aktiviteti fizike përmirëson qërkullimin e gjakut, forcon moskë dhe parandalon problemet e mbajtjes e lëngjeve. Përdor një qorape Veshe e qorapeve kur flini mund t'ju ndihmoj shputa tuaja për të ruajtur një temperatur të caktuar. Të Tëftohtët mund të shkaktoj në sindromat të këmve të lodhurak. Për deri efekti që rapeve mbetet të dëshmohet, shumica besojnë nëse është një fshektës i eshtme për të reduktuar mundësinë që kjo gjëndje shfaqet për sëri. Kontrodhoni nivelin e stresi Me gjithse shumica mendojnë nëse kjo nuk ka fare të bëjmë këtë gjëndje, ekspozimi vazhdueshëm dhe stresin zitë simptomat që lidhen me sindromin e këmve të lodhra. Kjo gjëndje emocionale është ka këtë ndryshimet drastike në nivelin e hormoneve, në qarkullimin e gjakut dhe në funksionet të tjera të rëndësishme të trupi. Përdo kompresat të vtohta dhe ato të nëzekhta. Terapia e kompresave të vtohta dhe të nëzekhta është një opcion interesant për të ulur në djenjën e djegjeve në këm, tensionit të këmve, gjithashtu edhe problemet të shpimit të gjilpërave. Kompresat të aplikohen së pari të vtohta dhe më pas të nëzekhta edhe i linit të veprojnë për disa minuta. Masajimi gjithashtu është një mënyrë efektive për të lehtësuar këtë problem. Masaji është gjithashtu shumë i mirë kur keni këto simptoma. Vërtet duhet të ndihmoj në qëtësimin e këmve tuaja, por du të, të ofroj edhe një qarkullim më të mirë të gjakut në kë. Kjo prodhon efekte në ngrose që ulin temperaturën dhe tensionin e muskujve duke e qërqafe, ngërqet që as pak të raqë me gjatë natës përdor një vajra që të cuhe si rozmarina dhe livando për të masajuar këmbët tuaj. Merë një suplementet e magnezit gjithmonë në, në bikqyre në një mjeku. Mungesa e magnezit ka pasoja të ndryshme sidomos në shëndetin muskulor. Shpesher, persona me sindrome në këmve të lodhra ka në mungese të këti nutrienti. Të element në mënyrë naturale mund të mërën nga ushimet si peshku, ushimet të detit, bimet të thata, farat të kungullit, pluhur kakao, arra, perime me gjithë e jeshile, madhje dhe përdorimi avokados. Në këtë mënyrë do të merni edhe shumë përfitime dhe tjera. Kur i ndjeni këmbë të lodhra me ziporini në këmbë, kjo është të shka ki qarkullimi të ullet të gjakut, që shoqërohet zakonisht edhe me dëmet e gratë e moshës të vjetër. Ndo njerë dhimbja e këmbëve largohet edhe me pak masaj, por e të tjera nuk bën efekt. Në këtë video do ju sjedhim disa mënyra efektive se si të qlodhni këmbët e lodhura. Ushtroni pak presion në këto dy pika të gishtërinjve të këmbës shuaj. Gjithashtu mund të ofroni edhe lehtësimet të ndryshme dhe nga pozicioni që ke vendosni të këmbët në tokë në mënyrë që të keni edhe një lehtësim efektiv të këti problemi. Dhimbja e këmbëve nuk është e pazakont nëse keni qëndruar në këmbë për shumë orë sepse mund të përjetoni edhe shumë ndryshime të forta. Por nëse vazhdimisht të vëreni se i ndjeni këmbët e rënduara dhe të fryra, ju mund të keni të bëni edhe me probleme shëndetësore. Fajtorët e mund që mund të jenë të shumë të dhe disa mund të lidhen edhe me probleme në venë në tuaja. Në këtë video dhe ju të regojë me disa gjyra sësi të lehtësoni gjëndjen tuaj. Sindroma e këmbët të lodhura Si pas ekspertve të shëndetit, kjo sindromë mund të kryoj njësi të pakënçme, dhimbje e ose pulsimi që largohet vetëm kur lëviz një këmbët. Shqecimi është të mi zakonëshëm gjëtë natës, kur jeni ulur ose të shtrirë. Nëse stërviteni më shumë se sa trupi e lejon, mund të përjetoni këtë problem. Nëse vazhdimisht, indet e këmve tuaja rëndohen, ato mund të pësojnë edhe ngurtësime dhe lodhje dhe nuk ndije një mirë dhe pas pushimit, kjo ka të bëj me sindromin e mbi stërvitjes. Ajo karakterizohet nga ndjesia e lodhjes dhe djegjes bashku me përkjecimin e performancës suaj dhe mund të jëndollë kujdo që e te pronë me stërvitjen. Obeziteti mund tjetë një faktor tjetër ndikues. Obeziteti mund të ushtrojë presion shtes edhe të tepërt në organizmin të uaj sidomos në vena, gjë që mund të rrisë reziku në problemeve të venave dhe si pasoj të shkaktojë rëndes të këmbëve. Këtë mund të keni edhe probleme të tjera edhe në shtydhën kurizore. Mungesa e vlerave ushqyese në organizm gjithashtu mund të si një kontribut negativ në qështje të uaja imunitare. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësoj. Të mos të zëvëndësoj në këshilën nga mjeku juaj, ose ofrua si i kujdesit tua i shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të ofrojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prakë ndërve ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, për të shpërndani dhe të në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuaj.